që një programi ju në ka këto shtylla, shtylla parë gati se elaborova ekonomia, rime këmbja me një heshme, ka ende lecina që mujme bo për supermarqit, lecina tjera pos aspekti financiar, për shumë edhe naftën e paguin produsht, njësoj si kur... Si produktit tjetër i luksit, që është gabim për shumë. Ka plot elemente ende që si kem kry me ta, të dëshoja në kufi, janë dhe probleme ende që du të një zhjel, për ekonomin tonë, po dhe reduktimi i birokracisë. Për një punë të shme marrë disa leje, që tefër du të me i reduktu këto, me hapë tregun ma shumë, me mundësu. E kemi një shtyllën e sigurisë. Siguria, shtetin i gjorë, kryesisht i elaborove, s'po ndalemo. Po. E kemi politikën e jashme, edhe do më honë antarësimin NATO-s, prafusht e siguria, po pastaj status i kandidatit BE-s, mundet Kosova me pas ambi që më bo kandidat për BE, në 2-3 vjetë që vinë, është reale, 1-2, sa ta vlerësan, mundet me jesë për para. Për shumë du me marë peshen, njohen e peshen që s'na ka njoft, edhe Vatikanin. Pra më sarojnë kur Vatikanin, rëndësishme. Prioritet? Sa ma shpejt, me në njohë Vatikanin, mirë për në jesë në hapa Amerikën Latine, edhe do vendet Afrikës Kristiane. Edhe është me rëndësime në njohë sa ma shpejt. Pra i ka dhe punë politikë tjash me këto, prezidenti mu ndihmon, po na edhe qeverinë e përkrajmë, pra nuk është atë, na prezidenti nuk është kundër qeverisë, duhet me përkrajmë qëve ndo qeveri. Qoftë nëse kishë dhe heqë aleanca, qoftë kusht do, në temat, interesit nacionalat, duhet me punu me gjithë bashkë. I kemi pashtaj qështjen e sektorve veç-e-veç, aspektet tira të mbrenshme, por edhe politikat ekonomike, mu i përkrajmë, pra edhe prezidenti, mu i përkrajmë, për shumë përmarë dhejte një kuaj madhe, një investitori madhë, autoriteti prezidentit mund të vjen shpreje, mundet me ndiku, mundet me kontaktu, mundet me lobu, që qeveria pashtaj i nënshkruun, ministri i financave, e kryeministri, po ndime duhet me dhe gjithë. Ta zëmë, këto jenë ato shtylla që na i kemi fokusu tash, nënkuptan pashtaj pjesa qeverise, sektorit dhe qeverës arsimin. E një optimist se do të bëni president? Po. Po, folni me vokacion optimizmi. Që qeni po, besaj, po, po. Nga? Unë e thëmë kështë, në është duke unis nga? Unë e thëmë kështë, në është mirë në Kosovë, u boftë sa ma parë, nëse në kështë më su boftë kur. E, po, kjo tash... E me tjena dërgonë që kërë kam qenë kryetar qeverie dyherë, ka dëshmu që ka qenë mirë në Kosovë, jo fëtë mirë në teme, të dirë më është dashë me dhe në të rejeqe. Unë, ama Kosovën, kërë jem shku e këm lëmë atë fortë, se që dhe nëherë, herë në parë, herë në dytë, kërë këm dhe në të rejeqe për këtaj qeverisë, Kosovë e konë me ushtëri të vetën, dëvëtume në valament, pra me qëto që përshkoja shvenit në Shërbi, përmërsimin e në qëtik, të rejeqen, ka pasri me listë pagav, për herë parë, me obligime komptare e ndërkomptare për demarkacionin e malin e zhi, pra mos harroni këtarë këtë fakt. Këtari qeverisht... Apo indegjone qap jo thonë oponentet? Kanë drejtë ata, ata e kanë agendën e vetë le të thujnë, gjithë. Kjo përthojnë veç farsë ose... Veç pyti ata ti, thuj farsë, thuj, më falë, thuj, shka votohet me 2-3 a falsë, edhe pyti, a keni votue që ta që më shajnë, raportin e kolegu ty i bulliqi. E falë që në ata që shajnë, farsës atyre që shajnë, Kosova ka hynë në obligim, nacional, edhe ndërnacional. Nuk mundet Kosova kur me dalë për i votës vetë për raportin shtetëror të komisionit bulliqi. Pra, une e kom marrë demarkacionin për një gjendje të pashpërës, e kom nërruni i konveshja, pra po thëmë se kom për komision për njerës, kom për i komision të ri, edhe deputeti që ka votu qatë ditë, mos harroni, çdo deputet që i ka qurë dorë, e ka votu edhe raportin, e komisionin shtetëror për qatë tim, jo për një tim tjetër, për demarkimin Kosovë Malizi, që është një livre madhe, këni fosa madhe livri, e ka votu kur kush, nuk guxon me rënë konflikt me ta, se që shërzoj gjykata kushtetuese, sot qeverin, ose dje prezidentet, ka mërzu çdo qeveri që nuk e respekton votën e deputetëve për raportin e Komisionit Shtetëror për demarkim me malin e zi. Pra kur s'ka me guxu dikush i Kosovës, me konfirmu që guri kufinit është në Kuqisht edhe në Savinovol. E ka të pa mujshme, kush do kofë me e votë se ka mërzu qatë ditë. S'munët, gjykata kushtetuese nuk mjafton dikush me qunë, gjykata dhe shesh ka e gjonë. Po shësaj, ekziston marveshja dy prezidentëve. Dy prezidentëve, po. Shqyqeni, nëse mali zhi, për një arsye, qeveria atyre, nuk donë njërë misore me zhjedhë, ju siguroj që nuk është zhjedhur që është ja demarkimit që është sot, ka me përfudue në arbitraj, mos haroni këta, e Kosova ka me fitu në arbitraj, sepse raportin që kemë bo në atë kohë, nuk është i dokumenti dëshira.
ose dokument shkencor i bazuar fakte, kanë punuar njerëz. Po ponentët e kanë pa. Si çao, profesorë respektuar. Takte zemtuajn politik për të konsumuar. Ka pas mjedis elektoral për të konsumuar populizëm për të konsumuar. Ka pas oponent që e shishin taktizim edhe ushtrin. Sa herë kom fol, sa herë kom thonë, s'ka më bo. Edhe kur u bëthi që na vë. Çka thonë sot? Që po shkon ushtria jon me shërbim me ushtrin tjera në përbot. Çka thonë sot kur pishojnë pajisjet që po vijnë? Jo, po nëntë flasin se me diçka kanë me mëgjet, më munu me vojë. Raportet me Amerikën pa zhbllokova unë mbrëm kryeministrin detyr Hoti. Si ço, e falenderoj për rolin e tij, se çeli ka bërë diçka të mirë, sa ka mujt nervo. Nigo, veç mos harrojni gjë. Në kohët kryetare të qeveris Haradinaj, që qirin para juve, tu ka besu ushtria. Në kohën kër i ki 28 ushtri të huja në Kosovë. Ushtri që atë se kanë njofë Kosovën, ki këtu. Nuk e di çka konsiderojnë të raporte. A konsiderojnë foton, a diçka tjetër. MCC-ja në kohën e asaj qeveria i ka rritë përkajnë për Kosovën. Që ka MCC-ja që po i flasin fondet. Në kohën e asaj qeveria i ka ndohë Trepqa, me bekimin e Amerikës, ma në menë se zbohën dhe punë pa bekimin e tyne, pa në vërshimin e shetik me bekimin e tyne. Unë e mardhanje të NGO-ve s'kam me Amerikën, se unë s'jam NGO, organizatje qeveritare, unë i du edhe o e qëtë edhe, edhe ta buen pjesën e vetë. Unë si kam ato mardhanje, unë i kam krakene e do mardhanje të tjera, sigurisht, besimit, ndërshjel, punës për para. Kur s'ka qenë bashkëpunimi, maj madhë, i Amerikës, me Kosovën, fushën e sigurisht se sa në kona asaj qeverie.